A nuk është mashtrim? Dhe ne duhet shkojmë në parlament të Serbisë duke mashtru të rinj tanë që presin çdo ditë e më përpara që diploma tyre të njihet. Pra përmendoni që kanë shkuar kot, 3 deputet në kuendin e Serbisë 2 vjet kanë shkuar kot pa arritur që të zgjidhin një problem të shqiptarëve të Luginës së Brashës. Absolutisht jo. Absolutisht. Kanë zgjidhur asnjë problem. Jo. Edhe unë të kisha qenë, të kisha mund. Nuk dua të akuzoj ata që s'kanë qenë. Prandaj është kot shkuarja në kuendin e Serbisë. Po pse të shkohet? Pse të shkohet kur ti nuk je një gjë të zgjidhësh asnjë problem? Unë kam ardhur në emision të ju, ju shtroni pyetje, folni, unë nuk foli hiç, nuk foli hiç, unë nuk flas fare. Ç'a ndodh? Ç'është kjo? Ka kuptim? Nuk ka kuptim. Ti flet në Beograd, kërkon kët, kërkon nat, kërkon kët, kërkon nat. Dhe nuk merr asnjë gjë në fund. Po kanë ndikim ndërkombëtar, ta zëmë nëse fjalimit të Zotit Kamberi vjen re nga ambasadori amerikan në Beograd ose ambasadori britanik, ambasadori SBS që në base mund të bëj pastaj diçka për të bërë presion të sabri. Është drejt. Të keni të bindur se ambasadorët e vendit të Quintit dhe ambasadori i Shtetit të Bashkuarat Amerikës në Preshev është shumë prezent dhe janë shumë prezent Bujanoce Medvej se sa janë në qeverinë e Beogradit. Edhe pse rezidencat e tyre i kanë në Beograd. Mos harrojmë se Organizata Sigurimit dhe Bashkëpunimit Evropian që nga viti 2002 ka zyrën e dispezuar të sajën në Bujanoc. Dhe akoma kjo nuk hiqet. Po bëhen plot 20 vite. Kush prej komunave në Serbi ka zyre të Organizatës Sigurimit dhe Bashkëpunimit Evropian? Ka komuna dhe qytete, cilat janë shumë të mëdha dhe më interesant për një koordinator të zyrës ose zyrtar të zyrës së SBS dispezuar në përvëndet tjera se sa në Preshev, Bujanoc, Medvegj, por duke njohur se Preshev, Medvegj, Bujanoc janë akoma problem, janë akoma pa e zgjidhur problemin, ose SBA nuk tërheq zyrën e saj nga aty. Ndërkohë, vizitat më të shpeshta janë në komunën e Preshevës se sa janë në qeveritë ambasadorëve. Njohin për së afërmi problematikën e shqiptarëve në Preshev, Medvegj, Bujanoc. Pra, që... Dhe nuk i kam bet një deputetit që t'ja shpjegoj atyre. Pra të drejta është e shqiptarëve në mbrohen në Preshev, jo në Beograd. Këtë absolutisht edhe në Preshev mbrohen, sepse ne aty jetojmë, me popullin jetojmë. Dhe këtë drejtim atje mund bëhet vetëm se një spektakël, por jo më shumë. Okej.